Në mbështetje të ndjeshmërisë së lartë publike, të ardhur pas sulmit kriminal me armë zjarri, mi median kombëtare Top Channel, ku mbeti i vrarë punojnë si Pal Kola, grupi parlamentar i Partisë Demokratike, grupi deputetëve të opozitës në Komisionin Parlamentar për Edukim dhe Mjetet e Informimit Publik, njëherësh me ngushëllimet e thella për familjen e të ndjerit, shpreh shqetësimin e shtuar se akte të tilla, të paralajmëruara më herët, me ngjarje të veçanta e sporadike të dhunës ndaj gazetarëve, disa prej tyre edhe të vetë kësaj medie, mund të parathon një stin të vështirë elektorare ku po hym. Me ngjyrat, skenarin dhe dhunën e një akti të pastër terrorist, ky sulm duhet të kishte ngritur në këmbë shtetin shqiptar, jo vetëm sa i prek shenjtërinë e një prej pushteteve më të ndjeshme, më të brishta dhe më themelore të demokracisë, por sepse ai dëmton dhe vënë në dyshim sigurinë e të gjitha fijeve të komunikimit publik, që është thelbi i fjalës dhe medias së lirë në një demokraci të shëndetshme. Në të gjitha rastet e përsëritura të ngjashme, edhe pse jo të këtyre për masave, opozita e ka ngritur zërin me shqetësim për nevojën e një investigimi të plotë dhe nxjerrjen para drejtësisë së fajtorëve, duke denoncuar apatinë e plotë të organeve kompetente në zbardhjen e çështjeve të tilla. Tani jemi dy ditë më pas dhe nuk kemi asnjë informacion se çfarë po ndodh me gjetjen e terroristëve dhe vrasësit të një shqiptari të pafajshëm në vendin e tij të punës. Shqetësimi i menjëhershëm i ndërkombëtarëve, alarmi i aktorëve më të rëndësishëm publik dhe i mbarë qytetarëve shqiptar, dënimi i lehtësisë me cilën krimi zotëron qytetet shqiptare, më falni, se si vret dhe ndëshkon shqiptar të ndershëm, se si dërgon sinjale të hapura shantazhi ndaj fjalës së lirë, duhet i kishte shtyrë autoritetet shqiptare të ngarkuara ligjërisht për sigurinë dhe mbrojtjen e shqiptarëve në dhënien e një prioriteti akut ndaj kësaj ngjarje të rëndë, e cila grëvisht sovranitetin dhe prosperitetin e medias së lirë shqiptare të ndërtuar në kaq mund. Ndaj, duke përcjellë mbështetjen tonë publike dhe solidarizimin me Top Channel, me gazetarët dhe të gjithë stafin e tyre, me të gjithë gazetarët shqiptar të tronditur nga kjo ngjarje, ne i bëjmë thirrje ministrisë së punëve të brendshme dhe personalisht zotit Çuçi, policisë së shtetit, policisë së Tiranës, të gjejnë sa më shpejt fajtorët dhe t'i çojnë ata para drejtësisë, të sigurojnë mbështetjen e tyre të pakufishme mbi media shqiptare, cila do qoftë ajo edhe kur jo gjithmonë duart roket kimse sukseset e qeverisë shqiptare. Para ligjit dhe kushtetutës të gjithë jemi të barabartë. I bëj thirrje kryeministrit shqiptar, t'i lësh sarkazmat me të dehur e sarhosh që shëtisin me Kalashnikov netëve shqiptare në gjuhën e tij për terror, dhe ta marrë seriozisht këtë ngjarje të frikshme. Mjafton t'i kujtojmë kryeministrit shqiptar të shkujdesur dukshëm me krimin, se mjafton djegja e makines diku për të humbur gjurmët, për të kuptuar skenarin dhe të gjithë regjizurën e banditëve të pastër. Sigurisht, një kryeministër që bën vetë terror me tritol, ditën për diell, ditën e festave, në zenit të verës në mes të plazhistëve, pa pyetur ligj, gjykata dhe rregulla, vetëm e vetëm të dëshmoj forcën e pushtetit, vetëm e vetëm të dëshmoj asetet vetëm e vetëm të dëmtoj asetet e një medie që ai nuk e kontrollon dot, e trajton si një shaka dhe lloj luftash barabitjen e krimit me shtetin, pse jo edhe duke konkurruar atë plotësisht. Ne i bëjmë thirrje edhe politikës shqiptare, segmenteve të caktuar të saj, të ndalin gjuhën, shpesh shumë të ashpër, shpesh me doza agresive, shpesh me shpifje shantazhe, që nuk bën gjë tjetër veç i krijojnë një parajs publike dhe një mjedis perfekt për frymëzimin e krimit dhe dhunës në shoqërinë shqiptare. Si pjesë e një komisioni shumë të rëndësishëm parlamentar që drejtohet nga opozita, grupi i deputetëve të opozitës të këtij komisioni i bën thirrje edhe disa analistëve politik dhe me autoritet të ndalin thirrje këtyre publike për dhunë ndaj asaj që ata i paracaktojnë me paragjykim, si pjesë e madhe apo e vogël e opozitës shqiptare. I bëjmë thirrje AMAS të monitorojë me seriozitet të lartë rastet e shpeshta të kësaj natyre në të cilat janë shfaqur ftesat publike për ndëshkim, nga cili do shëtitës e bujtës i televizioneve shqiptare, si akte të një papërgjeshmërie të lartë dhe nxitëse të përplasjeve në prag të fushatës zgjedhore vendore. Duke përsëritur qëndrimin tonë të palëkundur në mbështetje ndaj çdo gazetari dhe çdo medi shqiptare, ne nuk do të rreshtim të kërkojmë nga shteti të përgjigjet dhe të veprojë në detyrimin e tij ndaj ligjit për sigurimin e jetës dhe mbarvajtjen e punës së pushtetit të shenjtë mediatik në Shqipëri. Ju faleminderit. Nëse keni ndonjë pyetje? Po, kjo ishte deklarata e grupit të opozitës së Komisionit të Medias. Urdhroni. Faleminderit, Oliverta. Kam qenë, ju faleminderit për pyetjen, por unë nuk jam antare kryesie, siç e dini kam dhënë dorëheqje në kohën e ngjarjeve pas 6 marsit, kështu që nuk jam antare kryesie, prandaj është vota ime, por kam mbështetjen në zotin Radambeku, kam mbështetjen time të plot publike. Po e shpall tani që ta keni të jetë qartë edhe për publikun. Faleminderit.